bandë shtetërore, bandë shtetërore me uniformë, kanë qenë major, kanë qenë kapiten. Ai ishte shefi policisë kriminale ja Usali. Po ju ja rish, nuk keni frikë ata, doktor? Un? Kur? Personalisht po them. Po si do kem frikë nga ata? Se a më thoni që janë njerëz, ju thoni që janë njerëz rrezikshëm. Janë shuar Arjan. Janë po, janë shuar, po ndoshta kanë të pasardhës. Tani Arjan, kjo punë. Se mund të janë shuar, kanë të pasardhës. Kjo është problemi, se ndyshe më si shpërgohet armia e kësaj gruas vjetonës pak. Ma do thuaj ti, pra, ishin shuar. Ajo është në misionin, ajo është në mision. Apo përdoren politikisht. Në mision me skapit. Se skapi ka një gjë, shikoj. Skapi është një gjë. Është një institucion, më falni minut, të së pëtjemi këshu, është një institucion i shpiful, i turpshëm. Pse është i turpshëm? Jo se heton. Që të hetoj, duhet të hetoj pa asë një diskutim dhe pa asë një kufizim. Por, ku është turpi ti dhe krimi ti? Sepse skapi merë rogat, merë parate këture qytetarëve, për të hetuar shpifje të rillime të cilat nuk i dënon asnjëherë. Sa e kanë ligj, në qoftë se tjetri vjen dhe bën dëshmi falso, ai dënohet për vepër penale. Po t'jap një shembull. Dihet kjo gjë, kjo është gjithandaj në gjithë botën, vetëm këtu. Vetëm këtu jo, vetëm këta jo. Vetëm këtu jo. Dëshmitë jo, janë. Jo, se ky është, jo. Ana me tu, në kriminale, e skapit, është kjo. Sepse skapit tani, çfarë thot Taulën Balla, Damian Gjiknuri, Hulusi Manja, kriminal të kësaj lloje, nuk bën gjë tjetër vetëm ato. Ndodhi një herë në mënyrën më flagrante, ndodhi një herë shkon ky thuja Mlimsi Donagaccio, edhe merr në Firenze, në arkivin e Firenzes, merr në arkivin e Firenzes, merr një dokument Jakomonit, dekret, ku 5 familje tiranase shpërbleshin për shpronësim. Për shpronësim. Edhe këta e gjetëm tani. Këto janë familjet e shpronësuara, thanë këta, të klubi Partizani. Po, zona e shpronësimit ishte 300 gjerën, 500 metra larg klubit Partizani, dhe që klubi Partizani ishte shpronësuar nga Enver Hoxha me dokumenta, në 26, na më thotë. Edhe kjo është një çështje tjetër që e ka shpakun. Pritani, jo, një minutë, tani se po jemi këtu. E vërteta është që këtu edhe mediat, që dilin nga ambasada e shkonin drejtën në ekran, e tjerë, stise një zhurmnaj, thua se e kapen atë momentin. A ishte një turp, se ishte kërësisht tjetër, s'kishte asë lidhë me familje që ishte. Por skapi, po të mos ishte i keq përdorur në shkallë ekstreme, i vinte të hekurat ati që qoj dokumentat. I thoshtë, hajde këtu, këto s'kan asë lidhje me këte, janë 500 metra largë, dhe ti tani që bërë, që i sole si dokumenta shpifje, padije, ti meriton të padije, të përgjish penalisht për këte. Skapi që ndi gjonat e të orë, për 2 minutë, po, meriton që, se ajo njëra nuk e di cila ka qenë, po njëra për e ty është vrasëse. Zulfia, pra, për këtë e keni fërë. Ajo pas ka qenë, jo, ajo është vrasëse. Ajo ka vra njërës mes ditën për drek. Skapi i ven hekur edhe aty. Po ata që i bëjnë këte janë me kriminelë se ajo. E qa? Të themu ty, se të mërë në pyrit e një kriminelë, edhe të mërë, gjofë se ka qenë ajo, nuk e di ka qenë ajo, po e motra, dhe të mos i qenë rosh, ka vra dy vetë. Po ju ku i dini këto, do të? Po këtë dinë gjithë, janë gjithë, dinë gjithë Shqipëria të mërë. I ka vra në kafene. Me emër, mbi emër e në ata. Êshtë vërtetuar? Po si, po si vërtetuar, është pranin gjithë kafene, zëti. Jo, jo, pa e kanë fjanën, është ndjekur për të qështje, pra ka një... Po është ndjekur, si kërështë, po e ratisë, i qoj, i përcolën këta, pas e të pëndroj pushteti, i kënë diku se ku janë, dhe, por, ja që paska, ajo, që në momentin që ka... Duhet i dhe me azil politik, po, tani, nuk e... Ska azil, ajo, që azil, ajo ka, i merë, i kje di rama. Me këto merët e di rama. E kupto, ajo ka vrat dy. Oke, e zaurove pyetjen tënde, pra, nëse po përdoret, apo përdoret. Po t'i kthemi pak, se me qënë se jemi edhe drejt fundit, t'i kthemi zhjithë. Prandaj edhe, ky është skapi, se s'ka rëndësi. Kuptova, kuptova këtë. Rëndësi ky është skapi. Kur prokuroria e krimeve të rama, nuk e ditë dosje në njëra saj. Jo, si ditë dosje. Absolutisht, po doli dosja.
ikën, nuk ka fitim. Qartë. E qartë.